Rritja e menjëhershme e çmimit të karburanteve dikton nevojën e një hetimi të thelluar nga ana e autoritetit të konkurrencës. Në një intervistë për Radio Televizionin Shqiptar, ish-kryetari i autoritetit të konkurrencës Lindita Lati Milo sqaron se ky institucion bën monitorime të vazhdueshme në tregun e karburanteve. Besoj se autoriteti i konkurrencës në zbatim edhe të misionit edhe të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës në mënyrë të vazhdueshme realizon një rishikim të apo monitorimin e tregut dhe ndryshimet strukturore që tashmë duhet të kenë ndodhur në treg dhe njëkohësisht kryesisht ndërlidhjet nga pikpamja e pronësis e halkave që mundësojnë facilitimin si të importit, të tregtimit me shumicë, ashtu dhe të tregtimit pakicë, duhet të jetë në pjesë e një studimi të thelluar dhe njëkohësisht të adresojnë në rekomandimet e dura për këtë segment. Lati shton se krahas ndryrjes që mund të bëjë konkurrenca, ana tjetër e medaljes i takojnë qeverisë, e cila duhet të marrë në konsiderat rekomandimet që dalin nga autoriteti pas çdo hetimi. Nëse qeveria do të merrte në konsiderat gjetjet e atij hetimi në atë periudhë, atëherë tregu do të kishte më shumë transparencë në ditën e sotme. Dhe rrjedhimisht dhe adresimi dhe artikulimi, argumentimi i situatës në treg të mos vi vetëm në momentin kur ka një lëvizje, sepse kjo lëvizje çmimit mund të jetë edhe për shkaqe, me thënë të tregu të jashtëm, apo për elemente. Pra duhet të ndajmë qartas zhvillimin e një ngjarje dhe pasoja nga cili ka ardhur ky zhvillim. Në vitin 2015, pas mbylljes së një hetimi të thelluar në tregun e importit, prodhimit dhe shitjes me shumicë të karburanteve, Komisioni i Konkurrencës i adresoi qeverisë 4 rekomandime për të ndihmuar në kontrollin e abuzimit në treg, duke dëmtuar konsumatorin fundor, por asnjë prej këtyre rekomandimeve nuk është marrë ende në konsiderat. Ndërkohë çdo vit, Autoriteti i Konkurrencës bën monitorime të vazhdueshme në tregun e karburanteve, por hetimi i fundit i thelluar në këtë treg pas 2015-s është ai i këtij fillim viti, që u mbyll pa gjetur shkelje të ligjit për mbrojtjen e konkurrencës, sikurse çdo hetim tjetër në këtë treg.